Kolegu Arsen Usta në faka cilë mesajin së është liruar Dritan Gojaj. Ne jemi dëshmitar të ase se qëfarë gjallë pra situata e ti. Me gjitha të sot në cilë në vëmundje, qëfarë kanë dodhën e procedurën dhe si është shpëjtur një vendimi tjilë? Arsen. Prej 31 korik 2023 do të ishe shqiptar i pari arrestuar në teritorin shqiptar përsa i përket një kërkese të dhomave speciale të prokurorisë e gjykatës në Hagë. Një gjykatë miratuar me votat e parlamentit të Kosovës për të hetuar krimet e luftës në cilin shumica atyre që votuan këtë gjykatë sot ndodhen të pandehur pikërisht aty, përfshi dhe ish presidentin e ish kryeministin Hashim Thaçi. Dritan Gojja ishte shqiptari i cili së bashku me të atin e tij kanë qenë luftëtar të ushtrisë shfrymtare të Kosovës, më pas zoti Gojaj prej ushtarit ka qenë pjesë e komunikimit e medias së ushtrisë shfrymtare të Kosovës, por u arrestua me kërkesë për ndihmë juridike nga Haga drejtuar prokurorisë shqiptare. Ishte prokuroria e Tiranës e cila vendosi arrestimin e tij, kontrollin e banesës në qytetin e Fierit dhe në qytetin e Tiranës dhe për më shumë se sa 60 ditësh ai mbahej në paraburgim. Ka patur kërkesa për lirimin e tij, po ashtu edhe protesta nga, nëse mund të themi, shoqata patriotike, nuk është liruar në shkallën e parë, pasi aty gjykata ka thënë po presin dosjen e plotë ekstradimit. Dhe kur u shkel edhe afati prej 40 ditësh për dhënë një përgjigje finale, asgjë nuk ndryshoi. Do duhen fakt pas shkallës parë të shprehej apeli dhe sot të shprehur apeli. Ka rrëzuar kërkesën për mbajtjen në qeli të Dritan Gojajt, po ashtu ka rrëzuar një kërkesë për shpalljen e tij të pafajshëm, pasi Dritan Gojaj ka padur dy kërkesa, shpalljen e pafajshme dhe nga ana tjetër lirimin e menjëhershëm. Është pranuar lirimi i menjëhershëm i Dritan Gojaj, i cili pas afro 40 ose 60 minutash do të lërë qelit e paraburgimit ku mbahet prej 60 ditësh dhe do të kthehet pranë familjes së tij, po ashtu prindërit e tij kanë deklaruar shpeshherë se djali jon nuk ka bërë asnjë krim lufte. E ka akuzuar gjykata speciale, po e prokuroria speciale se ka publikuar në mediat shqiptare emrat e dëshmitarëve të mbrojtur duke intimiduar ata, mes tyre dhe një gazetar nga Kosova i cili ka shkruar për krimet e luftës. Tashmë merr fund një, nëse mund themi, proces prej 60 ditësh. Ishte shqiptari i parë për t'u ekstraduar drejt gjykatës dhe dhomave speciale të prokurorisë në Hagë. Tashmë ai është liruar, nuk dihet se si do të veprohet, do të ketë një ankim tjetër apo jo, por edhe në rast të miratimit, ku ditën e sotme apeli do ta refuzonte lirimin e tij, gjithçka më pas do të kalonte në duart dhe në zyrën e ministrit të drejtësisë Ulsi Maji, i cili do duhet firmoste. Zërat mediatik, zërat publik kanë qenë të shumtë për lirimin e Dritan Gojajt. Kjo gjë ka ndodhur sot, por nuk dihet nëse mbyllet apo jo e gjithë procedura e tij me prokurorinë dhe gjykatën speciale të Hagës, pasi në rast se ai do të kapet në një tjetër shtet si në Kosovë apo në një shtet tjetër europian, edhe mund të kalohet direkt të merret i pandehur. Ky është vendimi i drejtësisë shqiptare. Ka marr fund epopeja, nëse mund të themi, e Dritan Gojajt, i njohur si ushtari i ushtrisë lindtare të Kosovës, pjesë aktive edhe e zërit mediatik të UÇK-s, por nga ana tjetër së bashku me babain e tij kanë qenë po ashtu në luftë. Po ajde. Ndërkohë, meqense kemi çështje të cilat i presim sot në SPAK, është një pyetje rutin, po duke qenë se prishmëritë janë të tilla, ngjarjet janë her pas here, ka patur edhe emra surprizë që kemi parë gjatë kryet ditëve, kështu që do më duhet edhe sot ta bëj si pyetje. Në fakt të pritej rreth orës 11 të mbrinte dhe ish ministra e jashtme zonja Olta Gjaçka, deri në këto momente nuk ka ardhur. Gjithsesi jemi këtu për të kuptuar nëse do të ketë apo jo një prani të saj për të dëshmuar mbi një çështje ku është kallëzuar penalisht nga kryebashkiaku i zgjedhur dhe ende jo në detyrë, por në qeli i bashkisë i Marrës Dionis Fredi Beleris, i cili pak ditë më parë ka sjell këtu kryebashkiaku në detyrë Jorgo Goron e po ashtu dhe bashkëshortin e ish ministre zotin Artangaxhi. Presim atëherë dhe do mësojmë të tjera detaje. Për momentin po të falenderoj Arsen për gjithë sa sollën në vëmendje.